Mirë është momenti të realizojmë bisedën drejt për drejt nëpërmjet Skype-it me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është zoti Erjon Ajazi, sikundër e thash, ai punon si graphic designer në një prej revistave në Washington. Zoti Ajazi, të përshëndes. Përshëndetje Fabiola. Atëre, flasim për situatën e Shteteve të Bashkuara sa i përket përhapjes së COVID-19 me lajmet më të fundit që vijnë nga SBA-ja, duke se përhapja e COVID-19 është tejet masive në Shtetet e Bashkuara. Njerëz janë mirë, njerëz janë infektuar, por edhe numri i personave që kanë ndruar jetë është tejet i lartë. Vetëm 24 orët e fundit ne dëgjuam edhe pak më parë nga kronika e përgatitur nga kolegët e ABC News, janë rreth 2000 të vdekur në 24 orët e fundit. Shifrat vërtet të larta. Po si po menaxhohet kjo situatë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga strukturat shëndetësore? Në fakt, ke të drejtë, Fabiola, kjo javë ka qenë vërtet tragjike për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vetëm gjatë kësaj jave ne kemi pasur 178.000 të prekur nga coronavirus, është një numër i cili është më shumë se gjithsa kohë kemi pasur në Itali. Të vdekurit për javë ka qenë rreth 16.000, ka qenë vërtet një bilanc i rënd, por strukturat e shëndetësisë ka pasur një menaxhim vërtet mirë, sepse kanë arritur një kapacitet të plot të gjithë të shtruarit që kanë qenë në që kanë qenë në qendrat spitalore. Unë mund të flas për DC, për Washington DC dhe zonën e Virginias, ndodhe ka një kapacitet të spitalesh, vetëm se ka një problem midis strukturave shëndetësore. Në fakt, një nga tre doktorët e licencuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është mbi moshën 60 vjeç. Ky është një problem vërtet i madh, për shkak se kjo moshë është me rrezik të lartë për personat që mund të preken nga coronavirus. Dhe si rjedhoi Departamenti i Shtetit ka bërë një kërkesë javën e kaluar për të dhënë mundësi mjekëve nga vende të ndryshme të botës të ardhur në SBA dhe për të pasur mundësi për të kontribuar në shërbim shëndetësor. Dhe a janë përgjigjur mjekët thirrjes së autoriteteve për të rikthyer dhe për dhënë ndihmën e tyre? Kjo është një pyetje që në fakt ka krijuar një ping-pong politik midis Departamentit të Shtetit, Zyrës së Emigracionit, konsullatave. Është një lloj situate e cila është pak në kaos. Presidenti Trump pak muaj më parë kishte nxjerrë një urdhër që të ndaloheshin të gjithë personat që të vinin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet vizave H1B. Ndërkohë që ai e ka pezulluar këtë urdhër për momentin, por ka një gap ligjor për shkak se shumë prej konsulatave, të cilat operojnë në shtete të ndryshme të botës, janë të mbyllura për momentin. Shumë shtete janë në karantinë. Kështu që nuk mund të japin vizat, nuk ka kohë për gjë të tillë. Ndërkohë më the që jeton në Virginia, në fakt ka patur mos gaboj një protest para pak ditësh, janë qytetarë të cilët kërkojnë lehtësimin e masave kufizuese, duket se nuk e pranojnë këtë kufizim dhe më tepër të fokusuar tek pasojat ekonomike sesa tek pasojat që sjell koronavirusi në jetët e humbura. A është vërtet kjo? Në fakt ka pasur protesta jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por në gjithë Amerikën. Janë protesta të vogla, janë protesta që bëhen për shkak të personave që duan të kthehen në punë. Është folur shpesh që ky është një virus i cili po na vret nga dita në ditë. Të fshihemi në shtëpi nuk është një zgjidhje. Nëse duam të luftojmë një virus, të fshihemi nuk është gjëja e duhur për ta bërë një gjë të tillë. Shpëtimi vetëm e din gjithë, është vaksina. Por jeta vazhdon dhe nuk mund të qëndrojmë non-stop brenda mureve të shtëpisë. Jo më larg se dje ka qenë një raport i cili ka dalë nga Universiteti i Harvardit, nga një revistë, nga një buletin shkencor i Universitetit të Harvardit, më saktë, ku thoshte që nëse këto masa nuk menaxhohen në mënyrën më të mirë të mundshme, pra distancimi social nuk menaxhohet në mënyrën më të mirë të mundshme, apo rikthimi njerëzve në punë pa u testuar më parë, atëherë kjo do të krijonte një gap të tillë që ne do të jetojmë me këtë virus deri në vitin 2022. Megjithatë, në Florida njerëzit dalin, vazhdojnë jetën e tyre, shkojnë në plazh, janë plazhe të mbipopulluara, nuk respektohet distancimi social. Si po respektohen masat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Florida ishte, mund të them që ishte e etur për pak jetë. Kemi qëndruar brenda deri që prej 13 marsit. Dhe mos të harojmë që kemi nevojë të dalim.
Un personalisht mund të flas për Virginia ku jetoj dhe për Washington DC. Ka pas një zbatim të plot të masave, është mund të them që ka qenë një kulturë e përgjithshme, pasi shumica e njerëzve ka qëndruar brenda shtëpisë. Si rrjedhoi dhe numri të prekurve në Virginia dhe në Washington DC është shumë herë më i vogël se numri të prekurve në Florida apo në shtete të tjera ku jeta ka vazhduar normalisht. Dhe kjo është fal masave që janë marr apo jo? Un besoj se është fal masave që janë marr. Un mund t'jap shifra konkrete. Un mund të them që shumica e personave të prekur në Washington DC takon moshës 30 deri në 40 vjeça. Nuk janë të vjetrit, janë të rinj. Do më thënë është mosha e mesme. Ajo që ndodh që DC-ja ka përballuar me një sukses më të mirë apo Virginia me një sukses më të mirë se New Yorku është fakti që këtu është mbyllur çdo gjë. Restorantet nuk punojnë, zyrat nuk punojnë. Në New York vërtet është mbyllur çdo gjë, por shumë njerëz janë të detyruar të shkojnë në punë sepse kanë për të paguar faturat e tyre. Unë mund të marr rastin tim për shembull. Unë punoj në një revistë si graphic design. Unë edhe pse kam vite që jetoj në Amerikë, unë vim me një mentalitet shqiptar. Është thënë që prej marsit, që prej 13 marsit që çdo gjë do të mbyllet, të gjithë që kanë mundësi të punojnë nga shtëpia do të punojnë nga shtëpia. Unë kam një mentalitet shqiptar që unë isha i vetmi person që shkoja akoma në punë. Unë kam shkuar në punë deri në datën 26 mars. Derisa shefi im më tha që do të paguaj vetëm të lutem mos hajte më në punë, sepse merja transportin publik dhe mund të rrezikoja edhe njerëzit e tjerë. Deri kur mendohet se do të vazhdojnë këto masa? Ka një datë se kur do të fillojë paktën në zonën ku ti jeton që po thua që masat janë respektuar, janë të rrepta, është mbyllur gjithçka? Ka një datë se kur do të rifillojë jeta normale, pra të fillojë hapja e bizneseve, njerëzit i rikthehen gradualisht punës? Patjetër, ka një datë. Në fakt me atë që kemi dëgjuar dhe dje nga deklarata e fundit të presidentit Trump është që qeveria federale ka hequr çdo përgjegjësi nga vetja duke u lënë në dorë guvernatorëve. Janë ata që do të përcaktojnë se kur do të hapen bizneset apo do të rifillojë jeta në normalitet. Për sa i takon Washington DC, guvernatorja e DC-s ka thënë që çdo gjë do të jetë mbyllur deri në 15 maj. Përsa i takon Virginias, guvernatori i Virginias është shprehur që çdo gjë do jetë mbyllur deri në 10 qershor. Shumë shtete të tjera do të hapen 1 maj. Deri në 10 qershor duket një datë e largët si parashikohen pasojat ekonomike. E ngati më tepër se 2 muaj ku gjithçka është e izoluar, çdo gjë ka mbetur pezull. Në fakt kjo do jetë një tjetër katastrofë. Kur çdo gjë të mbarojë nga koronavirus, ne do kemi një katastrofë të vërtet ekonomike, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por në gjithë botën. Primare për guvernatorin e Virginias dhe të Washington DC është shëndeti njerëzve. Kjo është arsyeja pse ne punojmë. Megjithatë, zoti Ajazi, do të pyesja sa i përket bashkëdhëtarëve të tjerë që ti mund të njohësh, që mund të kesh në zonën tënde. Çfarë mund të themi, a ka shqiptarë që janë prekur, flas për ata që ti njeh, se pa diskutim shqiptarët janë gjithë botën edhe nuk janë imun ndaj koronavirusit. Megjithatë, nga qytetarë shqiptarë që ti njeh, që ke kontakte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a njeh që janë prekur nga COVID-19? Unë jam munduar të kem kontakte gjatë kësaj fundjave me ambasadën shqiptare në Washington DC dhe me organizatën Vatra këtu në DC. Në fakt, ata nuk kanë shifra konkrete për njerëzit e prekur. Nuk, të vetmi gjë që më konfirmojnë është fakti që nuk ka viktima mes shqiptarve, por ajo që unë mund të konfirmojnë nga komuniteti shqiptar në zonën ku unë jetoj, është një person prekur në moshën 60 vjeç. Është i prekur, në momentalisht ndodhet në spital. Është prekur, nuk ndodhet në spital, është ka shërbim në shtëpi. Simptomat e tij janë vetëm temperaturë, uroj që ta kalojë çdo gjë. Këto urojnë të gjithë. Po sa i përket zotë Ajazi personelit mjekësor, a ka mjek të cilët kanë humbur betejën me COVID-19 pasi janë infektuar? Kujtojnë që ata janë gjithmonë janë personat që janë në vit të parë të frontit, personat e parë që kontaktojnë, që janë në kontakt me personat e prekur. Sa mjek kanë humbur jetën në Washington nga koronavirusi?
Ky është një tjetër problem. Për sa ju takon mjekëve, numri i personave që kanë humbur jetën, sipas statistikave zyrtare, është vetëm një. Numri i personave që janë prekur, i tejkalon qindra dhe mijëra. Nuk ka, për sa i takon infermierëve, numri është akoma dhe më i lartë. Qendra e zhvillimit të sëmundjeve këtu në Amerikë po përballet me një problem të fortë për shkak se ka mundur të identifikoj do masat dhe prerogativat që spitalet ndjekin. Pra nuk është e mundur të kenë një shifër të saktë të personave që janë tekur nga koronavirus. I vetmi informacion zyrtar që un kam është që është vetëm një mjek i cili ka humbur jetën në New Jersey. Ka humbur jetën në New Jersey, një mjek. Zoti Ajazi, le t'i themi pak për ditëshmërisë suaj. Për ditëshmërisë suaj në këtë kohë pandemie, gjithçka është e izoluar. Si funksionon Washington? A ka orare të përcaktuara nga qeveria për të lëvizur apo ka ose më saktë çfarë kufizime shka në lëvizjen e qytetarëve? Çdo njeri është i lirë të dalë nëse do të dalë. Këtu ka një kulturë të cilën unë adhuroj. Të gjithë janë në shtëpi. Procesin ushqime nëpërmjet internetit, çdo gjë. Të vetmi persona që dalin janë persona që quhen punonjës esencial, metroja punon normalisht, autobuzat punon normalisht, taksit në të njëjtën mënyrë dhe të gjitha supermarketet janë të hapura po ashtu dhe restorantet të cilët shërbejnë ushqime për t'i marrë me vete. Pra nuk lejojnë persona që të ulin në restorant. Për çfarë është bllokuar në Washington? Është bllokuar administrata, është bllokuar të gjithë, për shembull, ne nuk mund të shkojmë dot në punë. Shkollat janë të mbyllur. Pra, të gjithë do punojmë, të gjithë jemi duke punuar nga shtëpia. Në këto kushte, besoj se edhe numri i papunëve këto kohë është rritur apo jo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Washington. Patjetër. Si po veprohet? A ka paketa ndihmëse për personat që kanë mbetur të papunë dhe çfarë ofrojmë këto paketa? Sa mund t'i ndihmojnë këta qytetarë? Patjetër që ka paketa ndihmëse, jo vetëm që amerikanët kanë humbur vendet e punës, por ata kanë humbur dhe paketat shëndetësore. Pra kanë një paketë shëndetësore e cila akomodohet dhe vjen bashkë me pozicionin e punës që ti ke. Pra është një problem që do të jetë jo vetëm problem për të ardhmen ekonomike të Amerikës, por edhe në fushën në aspektin e shëndetit. Ka paketa, qeveria ka dhënë $1,200 për çdo person i cili është mbi 18 vjeç. $500 është për personat që janë nën moshën 17 vjeç dhe përveç kësaj të gjithë personat që kanë humbur vendet e punës kanë aplikuar për pagesën e papunësisë, nga e cila mund të marrin afërsisht $600 deri në $1,000 në muaj. Pra sa i përket ndihmave ekonomike, besoj se nuk ka përplasje. Ne në Shqipëri, sa i përket paketave të përcaktuara nga qeveria, ka pakënaqësi, ka përplasje, ka konflikte, le themi, sa i përket pagës që duhet të marrin, ndihmën që duhet të marrin, përfshihen të gjithë kategoritë. Në Amerikë si funksionon? Në Amerikë janë duke u ndihmuar shtresat e mesme dhe personat të cilët kanë benefite të vogla financiare. Personat të cilët fitojnë mbi $90,000 në vit, nuk përfitojnë nga kjo paket. Përveç atyre që do të marrin paketën e ndihmës së papunësisë, por e cila është shumë merë me vogël nga ajo që ata zakonisht marrin. Ajo që shikohet në fakt në Shqipëri ka një... Këtu nuk ndodhë ajo që ndodhë në Shqipëri. Ka një disproporcion vërtet të plot për atë që ndodhë aty në Shqipëri. Unë kam dëgjuar që ofrojnë 400.000 lekë për personat është paga e luftës, e ka konsideruar si pagë të luftës. Në falë, por po personat që punojnë aktualisht në fason e ri, sa e kanë ata rogë në muaj? Ata nuk besë se mund marrin 400.000 lekë në muaj. Pra, jo, marrin më pak. Ata punojnë në një kohë rreziku të lartë, paguen më pak, ndërkohë që ata që qëndrojnë në shtëpi paguen më shumë, pra ka një lloj një keq menaxhimi, unë nuk po them që është gabim që të paguajnë ata që qëndrojnë në shtëpi, po ka një keq menaxhim të mënyrës se si po ndahet kjo paketë në Shqipëri. Unë do të kujtoj edhe faktin që gjysma e Shqipërisë është në punë informale.
këta nuk përfitojnë një paket. Pra, më shumë ajo që ndodhë në Shqipëri është një show mediatik se sa një ndime vërtet për qytetarë shqiptarë. Po çfarë modeli mund na sillin nga Amerika? Si, rast konkret se si po funksionon në Amerikë? Amerika nuk ka një model, nuk mund të them që ka një model të mirë për zbatimin e kësaj, sepse kjo nuk është zgjidhja. Në fakt, atë që ofron Singapori apo Hong Kongu është një, unë e shikoj si një zgjidhje totale. Ata nuk kanë izoluar 100% shtetasit e tyre. Ata i kanë lejuar ata që të shkojnë në punë, por çfarë kanë vepruar ata? Ata kanë rritur numrin e personave të testuar. Pra, çdo person që shkon në punë duhet të testohet nëse është i prekur apo jo nga koronavirus. Pra, në qoftë se çdo shtet gjet teste të mjaftueshme për të testuar qytetarët, atëherë mund t'i hap port, mund t'i lejoj njerëzit që të punojnë përderisa ata janë të infektuar. E kuptoj. Zotja Ajazi, meqense e preke pak pjesën e testimeve, gjithmonë është një debat në Shqipëri, por edhe në vende të tjera të Europës sa i përket testimit të qytetarëve, nëse duhet bëhet apo jo. Ju në Amerikë, në Washington, në Virginia, si po funksionon momentalisht pjesa e testimeve? Apo testohen qytetarët në masë, apo vetëm ata që kanë simptoma të dukshme dhe të ngjashme me ato të koronavirusit? Në fakt, këtu është thënë që ka teste të mjaftueshme. Ajo që unë kam vëritur nga statistika dhe nga shifrat të marra nga qendra e kontrollit të sëmundjeve është që çdo ditë testohen paraprësisht mbi 200.000 persona. Në qoftë se ne do të llogarisim dhe do të shikojmë të gjitha testimet që bëhen në të gjithë botën, duket sikur ka një marrëveshje. Në Shqipëri për shkak të testohet 0.7% të popullsisë, por këtu në Amerikë është vetëm 1% e popullsisë e cila është testuar. Është një numër vërtet vogël për të dalë nga kjo situatë, një numër vërtet i madh. Megjithatë, këtu ka një përplasje politike midis shtëpisë së bardhë dhe guvernatorit. Domethënë, nëse mund të referohem asaj që dhe presidenti Trump tha, është fakt që ne kemi testet të mjaftueshme u shpreh, por janë guvernatorët ata të cilët nuk i kanë përdorur këto testa. Nga ana tjetër, guvernatorët janë shprehur që ne kemi kapacitet të plot për zhvillimin e këtyre testeve në spital dhe çdo kush që ofrohet zakon për të bërë një test, jepet mundësia për ta zhvilluar, për ta bërë ato. Nëse por, ka një numër të konsiderueshëm të testimeve, atëherë pse nuk i testojnë popullsin? Si argumentojnë këtë fakt? Ndoshta dhe njerëzit të cilët nuk kanë simptoma, nuk shkojnë të testohen. Pra, duhet të ketë një në momentin që portat do të rihapen sërish për të shkuar në punë dhe për të rifilluar jetën në normalitet, është parashikuar që në Amerikë të testohen 35 milion veta në ditë. Pra kjo është mënyra e vetme, kjo është edhe ajo që ekipi mjekësor i cili po merret me punën e COVID-19 në shtëpinë e bardhë ka mësuar fort. Pra duhet të ketë një testim masiv të popullsisë në mënyrë që ne të hapim dyert e rikthimit të njerëzve në punë përsëri. E kuptoj. Zoti Ajazi, unë të falenderoj për bisedën që zhvilluam bashkë me lidhje të drejtë për drejtë nga Washingtoni. Falenderoj edhe për këtë informacion rreth situatës së COVID-19 në vendin ku ju jetoni. Falenderoj. Faleminderit. Mine do të vjojmë më tej, do të shojmë pak se çfarë po ndodh në Europë dhe se çfarë pritet të ndodh në ato që është konsideruar si faza e dytë e COVID-19.